E po është terma jonë është plis? I kujna? Plisi është i joni, pelëzg. Në qa shkri në bazo është kërë thukë ta? Komja. Në për bota? Në për bota. Si më të nga mba gjenerozit të apolgjente. Haj me të kusho do vente. Staj duhe o kjo një azzurro qeno. E con gli amici balli una scatenata. Coco dance. Vicino a me.